Në orët e vona të mbrëmjes në një objekt banesor ka ndodhur një incident zjarri, i cili dyshohet se erdhi për shkak të një sorve të energjisë elektrike. Sipas mjekut emergjent, sipas pasojë qëndrimit në tym, janë lënduar 10 persona, ku 5 prej tyre janë dërguar për tretman të mëtutjeshëm në ÇKUK në Prishtinë. Në përgjithësi të lënduarit kishin djegje të shkallës së parë e disa vështirësi në frymarrje. Dje në orët e mbrëmjes rreth orës 11:30, për shkak të zjarrit të cilën ka plu një ndërtesë banimi, rreth 10 pacientë janë lajmëruar këtu në shërbimin e emergjencës në spitalin e Ferizajit, të cilët kanë marrë trajtim, ku 4 prej tyre janë liruar për në shtëpin, ndërsa 6 prej tyre janë transferuar për qendër klinike për kontrollat e mëtutjeshme. Pacientët të cilët janë transferuar në shërbimin e emergjencës në Prishtinë, meqense kanë pas vlerat e ulta të saturimit për shkak të probleme të rrugëve të frymarrjes, të mushkrive, të thotë që kanë ndodhur për shkak qëndrimit për një kohë në tym, janë transferuar për vazhdim të mëtutjeshëm të trajtimit në qendër klinike, kurse pacientët të cilët kanë qenë më pak të përfshirë janë liruar në shtëpi, më qenë se parametrat vital kanë qenë stabil, po ashtu atë pacientët të cilët janë transferuar, disa për tyre kanë pasur edhe lëndime nga zjarrin pjesët e fytyrës, ku ka qenë një djegje shkallës të parë. Rasti është konfirmuar edhe nga policia rajonale Ferizajt, teksa hetimet për rastin po vazhdojnë. Me datën 11 shkurt 2024, rreth orës 22:28 kemi pranuar një informacion se në rrugën dëshmurët e Kumbit në Ferizaj tek një ndërtesë kolektive është një incident zjarri. Ekipet të policisë, zjarfikësve dhe emergjencave më njëherë kanë dalë në vendin e ngjarjes, ndërkaq policia ka asistuar në evakuimin e gjithë banorëve të asaj ndërtese për shkak se është krijuar edhe një tym. Për pasoj e këti incidentit të zjarit, 10 persona kanë kërkuar ndihmë mjekësore në qendrën emergjente në Ferizaj, e më pas 5 persona për tretman të mëtutjeshëm mjekësor janë transportuar në qendrën klinike universitare në Prishtinë. Policia ka marrë të gjitha mosat e nevojshme për hetimin e këti rasti se si ka ardhur deri te ky incident zjarri, ndërkohë dyshohet se zjarri ka filluar nga njësorët elektrik të kësaj ndërtese. Janë njoftuar gjithashtu edhe ekipet e KEC-it të cilët gjithashtu kanë dalur në vendin e ngjarjes se po presim edhe një raport prej tyre. Ndërkaq banorët e kësaj ndërtese nuk pranuan të prononcohen për media.